Kam gjuar një mi akuza, jo. Kishim prej. Shiko, Amerika është një vend ku a i ndosha një ditë kur tik nga president që ose do zhjithet më qkojnë burg. Amerika është një vënd ku funksionon, vota funksionon demokracia. Të kalim pak në shëba dhe deklaratën e president, ish presidentit Amerikan tani kandidati për president Donald Trump, se në rast se fiton Kamala Harris, do të kemi nisjen e luftës së tretë botërore. E ka në kuadër apo në vazhën e kampanjës elektorale apo mendon seriozisht ish presidenti Trump? Unë kam mësuar nga historitë e zgjedhjeve në SBA që asnjë deklaratë politike gjatë zgjedhjeve të mos e marr seriozisht. Nuk do të bëj kurrë gabimin që bëri kryeministri Rama kur Trump ishte përballë zonjës Clinton, duke sulmuar Trumpin dhe duke u vendosur në anën e zonjës Clinton dhe pastaj u bën shumë miq. Nuk është Rama sa kishte lidhje të Këshia pastaj me. Jo, jo, pastaj marrëdhënie kishin shumë mira. Problemi është që në Amerikë deri në datën 4 nëntor kur janë zgjedhjet, do të gjejmë shumë çuditëra në ato dhe thjesht do shkojmë si do t'i perceptoj populli amerikan. Megjithatë, unë do të them një gjë që un kam 12 kushërinj të parë në SBA. Kam 2 xhallar dhe një tezë. Kam pra një pjesë mirë familjes time brezit të parë. Dhe shumë kushërinj të largët e tafërt, ti e di që Korça është gati e gjitha në Amerikë. Çështja është që politika në SBA zgjedhet nuk ka për të vendosur politika jashtme, por politika e brendshme dhe ekonomia. Në këtë pikpamje zoti Trump është më. Apo politikat e migracionit edhe ato janë shumë të rëndësishme dhe do jenë të rëndësishme edhe ata hispanikët që votojnë atje, pra është logjik komplet politike nga ndryshe nga se si e shohim ne këtu. Jo rastisht ata janë shteti më i madh i botës dhe janë shteti më i fuqishëm i botës. Se funksionon mekanizmi. Nga deklarata e Trump, AIS, po ku ashtu si që kuptova, sa i nuk e don luftën e tretë botërore. Por cilat do të ishin kompromiset e presidentit Trump në këtë rast ndaj Rusisë dhe Kinës për të mos pasur një luftë të tretë botërore? Presidenti Trump vjen nga një familje politike që quhen republikanët dhe kanë pasur gjithmonë një mendje të tyre. Që nga vitet 60 ata janë munduar të ndajnë frontin Kinë-Rusi, të cilit i cili tashmë është bërë e njëjta gjë, dhe prioritet. Nuk është nga ata dhe prioriteti i Amerikës nuk qeveriset politika në Amerikë vetëm nga presidenti. Ka shumë institucione të tjera, ka prioritete që janë është demokraci e fortë dhe funksionale, është demokracia më e fortë në botë dhe funksionale. Por prioriteti politikës amerikane do të ngelet ekonomia dhe interesi strategjik është Azia dhe pajisori, sepse aty Amerika ka dhe pjesën më të madhe të interesit vetë. Kishte një akuzë për presidentin Trump. Mendoni se do ta pengoj atë, do t'i shkaktoj... Një, kam gjuar një mi akuzë. Jo, kishim prej. Shiko, Amerika është një vënd ku a i ndosha një ditë kur tik nga president që ose do zhjithet më qkojnë burg. Po Amerika është një vënd ku funksionon, vota funksionon demokracia. Që ose i do zhjithet do jetë president 4 vjetë dhe ajo punë aty në ngelet. Dhe funksionon dhe sistemi drejtësis, kupton, por kjo është Amerika, mos e mendojmë Amerikën asë Maldzi, asë Kosovës, Shqipni. Ukraina po mbahet fort në Kursk, po vazhdon akoma si pyetje e fundit, para se të komentojmë edhe foton e javës. Testoj me sukses një raket balistike. Kush? Ukraina, shtria Ukrajinës. Dhe shaka? Shiko, po ashtu shiko, na vin shiko, lajmë informacion. Shiko, po ta përsëris edhe një herë. Qofse Perëndimi e ka seriozisht, se fola me këta miq nga Kosova që ishin në Ukrainë, dhe nuk them dot ato që më thanë se do bëj sekret. Po qofse Perëndimi e ka seriozisht, Perëndimi Ukrainës do t'i japi 500 miliardë në vit që Ukraina të jetë në gjendje. Që vetëm mos të thuhet ai fronti Porkovski tash që është. Rusia ukrainase po e ke gabim, ka ngelur me metë, është bërë fronti aty, dhe ka ceduar këtu, dhe tashmë ka kritikan dhe presidentit, që pëse mos qëndrojmë këtu, se pora fronti në Pokrovsk, rezikon të shkojnë deri në Dnjepropetrovsk, në Dnjepër. Po kjo është një historin vete, kërkon një analiz tjetër, nuk mund të japë do të me 2 minuta. Por nëse Perëndimi, nëse Perëndimi e ka seriozisht ndihmuar Ukrajinë, Ukrajina nuk mund gjendet në pozitën që u gjendë kur filloj lufta, që vetëm Turqia dhe Britania e ndihmon 40 ditët e para. Tu çështja është në qoftë e kanë seriozisht luftën, duhen 500 miliard dollar në vit minimumi, sepse kanë të bëjnë me fuqinë më të madhe ushtarake në botë dhe me shtetin më të madh që është Federata Ruse.